modelingu përveçse fle si dëshirë në një pjesë të madhe të rinjve. Po edhe ti nuk e dha aq herë se vitet i kanë për ty. Dëgjoj. Po çfarë ke ti me modelingun kur vetë muzika, vetë muzika kërkon një angazhim të jashtëzakonshëm. Si mund t'i bësh të dyja? Ç'është ke dëshirë për modeling? Mund të them që për dëshirë modelingu nuk është pasion për mua, nuk është fare afër muzikës. Nuk është fare afër muzikës. Dua të përmend që në fakt photoshootin e parë më ka dhuar Fadili, Fadil Berisha që jam shumë rinjose. Dhe ndoshta ai ishte që më zgjoi atë dëshirën për ta prekur dhe këtë fushë. Pa aq bukur sa punon ai dhe aq mirë. Kam përshtime dhe një... Nuk i thua do t'jo. Më përpara njerëzit më kanë sugjeruar gjithmonë për shkak të gjatësis, por nuk është se kisha parë ndo njërë veten. Por Fadili më mbështyua të koincidencë dhe kuriozitetin. Kështu që tani pse jo? Më bën gati 2 vite që jam aktive në fushën. Hë për hë do t'i bësh të dyja, do më thënë. Po, pse jo? Unë jam pro pjesët që të rinjtë në çdo moshë, po aq më tepër në moshën tënde të jemi aktivë, ta provojmë veten, ta sfidojmë në fusha të ndryshme, derisa të gjejmë atë rrugtimin që duam të ndjekim përjetësisht. Ne po na shoqërojnë disa prej fotove, disa të bëra nga Fadili, disa jo. Kjo nuk ka lidhje me ty Lori, po për të evidentuar punën e mirë që artisti Fadil Berisha bën, ai edhe një thes me patate nxirr bukur. Imagjino ti që je një vajzë shumë simpatike.